Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Të dashur miq, ndodhi mes dyshes. Efi vjen dalje me Vlanin dhe ja thot troç. Në puntatën e fundit në përputhen u transmetua takimi i Efit me Vlanin. Ndonëse takimi shkoi për bukuri, situata u përkeqësua në studio, teksa Efi tha se me Vlani ka pëlqim të madh për të, konkurenti e mohoi. Kjo nuk u prit as pak mirë nga konkurentja, e cila i quajti të paqëndrueshëm dhe vendosi të ndërpriste takimet me të. Biseda mes me Vlanit dhe Efit konkretisht ishte: ti po thuar që ke pëlqim të madh për mua, ndërkohë me Vlani i kthehet: kush ta tha ty? Njëkohësisht ka qenë dhe Bora Zemane, e cila e ka pyetur: a nuk e ke thënë ti me Vlan? Konkurenti është përgjigjur duke thënë: thash kam pëlqim, nuk thash kam pëlqim të madh. Efi nga ana tjetër është acaruar duke u shprehur: ok, me Vlan, me këtë që bën unë zyrtarisht, ti me mua nuk del më, kaq. Nuk kam o nerva për me Vlanin, një herë thot të kam qef, një herë thot nuk të kam, një herë thot të pëlqej, një herë thot jo. I shkon muhabetit rreth e rrotull, është prehur konkurente acaruar duke mbyllur në këtë mënyrë takimet dhe daljen me Vlanin.